i nema te sile koja može pokolebati rukovodstvo Srbije i građane Srbije u borbi za pravedne ciljeve. Unë kam qenë në Beograd, ama në rrugë të shku për Bjelin. Do t'i dënojmë, do t'i burgosu, mos i pej masës dikush ka thonë u hapsit e vllasia, a i kishe po ndigjon. Želim da vam kažem, ne čujem dobro, ali želim da vam odgovorim na ovo što tražite, da će oni koji su se poslužili ljudima da manipulišu radi ostvarenja političkih ciljeva protiv Jugoslavije biti kažnjeni i biti uhapšeni. Now, with emergency powers in place, the parliament in Kosovo had no choice but to cede all its authority to Serbia. Kisha vlerësimin që janë të i pregadit krejt, po se disha janë të pregadit edhe mua dishka, por se